Një ditë pas plagosjes së efektive së policisë, Sina Nuka në protestën e sejntes për para parlamentit. Policia e Tiranës ka arrestuar të riun që dyshohet se hodhi kapsolën në drejtim të saj. Policia bëri të ditur se në pranga ka rënë 18-vjeçari Daniel Drobaj, i cili u identifikua nga pamjet filmike. Ai do të përballet me drejtësin për akuzën e plagosjes së rënd me dashje, organizim dhe pjesëmarrje në manifestime të palishme, prishje e rendit dhe e qetësisë publike dhe goditje për shkak të detyrës. Në fakt, Droba ishte shoqëruar në komisariat më njëherë pas protestës. Në këto pamje duket momenti kur ai kundërshton dhe ofendon efektivët që po tentonin ta fusnin brenda makinës së policisë. Por pak kohë pas shoqërimit, ai ishte lënë i lirë për të prangosur sërish mbrëmjen e së premtes. Gjithashtu, Prokuroria e Tiranës ka kërkuar masën arrest në burg për 6 arrestuarit në flagrancë në protestën e sejntes. Bëhet fjalë për protestuesit Fluturim Goleci, Rushdi Daci, Marcel Velilari, Amarildo Sinanaj, Shpati Bilbilaj dhe Dorian Protoduari. Të 6 arrestuarit akuzohen sipas Prokurorisë së Tiranës për plagosje të rënd me dashje, mbajtja pa leje dhe prodhim të armëve shpërthyese dhe municionit, kundërshtim të punonjësit të policisë së rendit publik, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime e manifestime të palishme, si edhe prishje të qetësisë publike. 30-vjeçari Dorian Protoduari, pjesë e protestës, u arrestua pas ditën e sejntes pasi qelloi me këpucë drejt kryeministrit Edi Rama, teksa ky i fundit ishte duke folur përpara mediave nga ambientet e spitalit të traumës. Nga përplasja e protestuesve me kordonin policor, mbetën të plagosur 13 efektiv të policisë, mes tyre 24-vjeçaria Ina Nuku, e cila humbi dy gishtat e dorës teksa largoi nga trupi kapsullën e ndezur. Të plagosur gjithashtu mbetën sipas të dhënave të policisë edhe 3 prej banorëve që ishin pjesë e protestës kundër vendimit të qeverisë për prishjen e objekteve pa leje që preken nga projekti i UNAZ-së së madhe.